Qeni në Islam është kryese në nënqmuar. Nuk e ka vendin barazi me njeri, është shtaz. Pasta është një për shtazët të nënqmuar. Pasta është një për shtazëve që jargët e sajna për të tijen shumë të pista. Feja e ka ndaluar rëptësisht që qenit të mbahet në ambient të brendshëm. Ma dje ka krahëzuar mbajtjen e qenit në brenda në shtëpi me mbajtjen e skulpturave, idhive, statujave të ndryshme. Ku ka ardhur hadithi pejgamberit alaihi salatu vesselam, se me laqet nuk hynë atë shtëpi në të cilën ka qen apo vizatime, skulptura të gjallësave. Nuk hynë me laqet. E aty ku nuk hynë me laqet, që kush hynë dreqi. Ku nuk hynë me laqet, hynë dreqnit. Jo, aty ku hynë dreqnit, aty hajrë nuk ka, aty bereqet nuk ka, aty harmoni nuk ka. Dhe vetëm kaq, përmbajtja e qenit në shtëpi, të çdo ditë ja pakësan, ja pakon njeriut, sevapë sa një kodër e madhe, sevapë që i pakohen. Pra, shkon të ra, të falimentu, të humbë. E atëherë kalëzëm të mu që kapitaj, a i cilë e mbajtë e qenit. Pa arsye gjithmonë, po nëse mban qenin për gjueti, e që ka cek edhe Zoti në Koran, nëse mban qenin me të rujt baktit. Për rastë më specifike. Po. Nëse mban qenin me të rujt malin, se kurse cek e këj nderuari, me të rujt malin, ke frikë në bërë, ke maqineri, ose të të shpej hajnave, të të shpej dikujve, mban qenin. Roje, jo për qepi, po roje, se Zotë e ka dhonë që ato cilësi qenit, në hatjen, gjumën e ka të letë, e kuptën kush është meki, kush është armiki shpijis, a i ka kriju. A i ka kriju. Dhe ja ka dhonë të cilësi qenit, të cilat i ndihmoj njëriut, Zotë e shpijis këtë rast. Mjaletu jetën, sikur se kalit ja ka dhonë dësa cilësi. Kalit i ka dhonë cilësi nga një herë, me bo me flejtë në kjerë në kallë, kallë i shkon vetë të shpija vetë. Apo, vetë shkon e. Në ka dhonë atë cilësi kallit. E njëtë Zotin e vetë. E kështu më ratë. Pra, kjo vlau nëse manë për me rujtë malin, e ka halal. Edhe me i qitë me hongër është qime ka halal. Sepse për dire se aman dhe të mi dhonë me hongër e pi, qenja gjerim nuk ka, gjëna hamelon për hongër papi, dhe të me tha me hongër e me pi. Andaj, kër e kitë lejuar me majtë, e kitë lejuar edhe me qitë me hongër e me pi qenit, pa tjetër.